Një video që po bën xhiron në internetit tregon momentin tronditës kur motori një Airbus A321 shpërtheu në flakë të dielën pasi goditi një zog ndërsa fluturonte mbi Brazil. Mediat e huaja njoftojnë se avioni LATAM Airlines me bazë në Kili ishte nisur nga Salvador për një fluturim tre-orësh drejt Sao Paulo, kur një zog goditi pa pritur krahun e djathtë avionit. Video brenda fluturimit tregon shkëndijat që vinë nga motorin ndërsa piloti kthehet për të bërë një ulje emergjente në aeroportin ndërkombëtar Salvador-Deputado. Pasi piloti e ulë për mrekulli avionin, pasagjerët e duar trokasin atë për manovrat e tij. Ndërsa avioni ulet, motori shpërthen flak. Madje një pasagjer ishte aq mirënjohës që kishte mbijetuar saqë doli nga avioni i gjunjëzuar. Ishte me të vërtetë një moment terrori që ne përjetuam. Një frikë shumë e madhe, por fal Zotit gjithçka shkoi mirë. Motori shpërtheu në flak disa minuta pas ngritjes, nga kapi paniku, menduam se do të vdisnim, shtoi pasagjeri.